edhe ma akën që të bojna qeveri gjithë përfshirëse. Qysh mund është me refuzu estetikisht, zote Aziri, tu mos kanë refuzim, po tu kanë kontradiktor, jo s'po du me ty, po hajde edhe ti me neve se na po dujna me ardhë. Urdhro Aziri. Faleminderit shumë. E mirë kuptoj, duhet mësomi që në politik opcionet e begatojnë jetën politike, nuk duhet e refuzojmë apo absorbojmë gjithçka që është tavullin vetëm për një arsye asë një konzum politik. Situata me mos konstruimin e kësaj legislature po bëhet neverike për gjithë ne, edhe për ju, besa edhe për mu, kur po hyj në seancë po vendit, është sikur me hyj me vizitu Varrezat, a ne shqiptarë nuk i dojnë shumë Varrezat, por në pjesën e parë të letrës, LDK-ja i ndjerë disa argumente nga provoja e jonë politike, dhe natyrisht propozimi opcional i yni është ai i cili nuk e specifikon ose i jep prioritet një grupimi apo një grupimi tjetër. Përkundrazi e dallon faktorin politik shqiptar në Kosovë, e cila ka përgjegjësi për funksionimin e institucioneve, dhe në paragrafin tjetër thotë integrimin e pilotët barabartë të gjitha komuniteteve pakicën e Kosovë. Që duhet ta trajtojmë edhe ta debatojmë si një opcion. A është i qëllueshëm? Sa është i qëllueshëm? Ne po besojmë se është më i mirë për këtë. Por jo si diçka në cilën po e dëgjoj edhe sot në emision që po duhet më gjetë një arsye për me vazhdu ky debati edhe zhurma politike në Kosovë. Okej, Shqipe për Arbër Reza, vetëm pak, Shqipe, Arbër, të lutem, vetëm pak, Shqipja për ty. Dakor, veç e kam një gjallë. Ky refuzimi estetik mbi konceptin e rrugovës, cilën ju po artikuloni tash. Unë kisha me përmbledh me një koncept tjetër. Pra, devijim i vullnetit qytetar. Pra, unë e kuptoj që në situata të luftës e në situata të jashtëzakonshme, pra mund të kemi diçka të cilën pra po e propozon Lidhja Demokratike e Kosovës. Mirë po tashmë, kjo çka propozon Lidhja Demokratike e Kosovës është devijim komplet i vullnetit të qytetarëve. Mirë, këtë Aziri e tha që situata nuk është e zakonshme sepse ka shumë probleme dhe ka nënvizuar në letra, po jo në ato pjesën fillestare, Aziri. Pra janë konceptuale, cilat ne nuk kemi pajtu me LDK. Do t'ishte mirë, nëse për shkak ta kishte një përgjigje tjetër, do t'ishte ula, do të kishim diskutu. Aziri se Në presme patyrim kemi debat studio sepse pjesën më të madhe të fjalës nuk e dëgjova kota ndërprerje, nuk e di në studio si ka qenë. Jo, shumë mirë ka qenë në studio është dëgjuar. Okej, do ta bëjmë atë Shqipe Pantina edhe një reagim urdhë e ke për Arbrit. Apo për lutën. Në vend të reagimit ta muj pyetje zotrit Aziri me i bo. Zotrit Aziri, okej. Zotrit Aziri, në letër përmenden që kjo qeveri e kalimtare do duhet të merre me disa çështje kryesore dhe pyetja jem është kjo. Cilat janë çështjet kryesore apo ndoshta të vetme me cilat duhet të merret kjo qeveri kalimtare nëse bëhet, dhe dyta thot që kryeministri duhet të jetë një kryeministër unifikues dhe pyetja pastaj është a mund të jetë njëri nga lideret e partive apo duhet përjashtohen lideret dhe ky kryeministër unifikues duhet zgjedhet dikush që nuk është lider njëri nga lideret e partive politike. Kjo është tipike çështje që duhet partitë politike në tryezë të vendosin. Edhe prioritetet e agjendës brendshme, raporti Kosovës në rajon, raporti Kosovës në integrimet euroatlantike, si procese që mund të shkaktohen dhe natyrisht të çështjet që i takojnë në debatin. Ne nuk kemi dash as me vendos ekskluzivitete, as me vendos diçka tjetër, po parimisht ne besojmë që duhet me një mandat, në një periudhë kalimtare, një ekip i cili e shtirë një agjendë dhe përgatit Kosovën për një fazë krejtëri.
Zotën nuk është rasti i parë, shihni edhe modeli gjerman, edhe modeli holandez, edhe më herët francez, si popull me demokracitë konsolidume, kanë bërë reagime shtetërore kafshë ndryshimeve globale. Dhe në formula që ata kanë ulur këtu kanë gjetë, kanë vendosur dhe sot Gjermania ka mbyllur një cikël jashtëzakonisht vështirë për shembull, por Kosova duhet në opsionin e tij, në opsionin e saj, të ulet urgjentisht dhe të gjejnë rrugën më të mirë që ti funksionalizon fundja nëse del opcioni më i mirë se beson në vetëvendosja është çështje që mund të dalë nga një dialog ose nga një debat tjetër, por ne besojmë që ky opcion për rreth këtij opsionit Kosova edhe del nga ngërçi politik edhe jep shpresë të vendi për pjesë më të sigurt. Aziri dhe Rexhaj të fundit e keni nga Halil Matoshi, pastaj jeni të lirë për ta vazhduar jetën në çfarëdo obligimi që keni. Urdhroni. Urdhro Halil. Përshëndetje zoti Aziri. Edhe zoti Rexhaj. Edhe zoti Rexhaj padyshim, miku i politikos. Ashtu e thu ti. Dytë janë miq politikos, sidomos zoti Aziri. Po zoti Aziri i kam 3 çështje të vogla, nuk po du me i zgjat, po i them telegrafikisht. A keni ju si le të ke garancë që zoti Kurti ka qëllim me kriju qeveri, apo po don mjet? E dyta, unë mendoj që jo, po don me kriju mjet e jo qëllim. E dyta, a do të thot kjo qeveri nacional tranzicionit që Albulena Haxhiu pranohet nga LDK si kryetare kuvendit? Dhe e treta, a i keni thonë ju si LDK me këtë letër të fundit drejtu adresu zotit Kurti, jo një koalicioni tish opozitës i cili do ta dërgonte vetëvendosjen në opozit. Shumë pyetje i kërë ndicë, Halil, po. Urdhro, Aziri, telegrafikisht Halilit shumë pyetje, ta ka po një intervistë shkurtër. E para për të kërë